Unë prita pyetje për vlerësimin e rolit të kryeministrit parë shqiptar. Është si i kryeministrit parë, si zëvendës kryeministrit parë, janë një make-up i qeverisë, nuk kanë asë një peshë politike, po dëshmohet edhe me këtë pyetje në fundit që e përmendëm, u dëshmu edhe me 100 ditën e parë të qeverisë, kur ne kishim debatin parlamentar dhe kur i numëruan në mënyrë taksative të gjitha premtimet për 100 ditën e parë, për 16 orën e parë dhe asgjë nga ata nuk ndodhi. Fatkeqësisht po themi që janë një make-up, veçanërisht një argument që e përdorin partitë politike maqedonëse para faktorit ndërkombëtar për to që ja kemi edhe shqiptarë në qeveri dhe gjithçka është në rregull. Pra ata janë pa asnjë farfuqie. Nuk është hera e parë që ne jemi dëshmitar të pafuqisë politike të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe eksponentëve të tyre, dhe ne kemi thënë edhe më herët, jo vetëm tani, që problemet nuk zgjidhen me show mediatik, problemet nuk zgjidhen me komponimin ose montazhin e spoteve publicitare në për Facebook, po çështja zgjidhen me vendosmëri politike, me karakter politik. Nuk është hera e parë që administratorë në nivele më të ulta të hierarkisë administrative nuk i përfillin vendimet e qeverisë sa i takon shqiptarëve, veçanërisht nuk i përfillin vendimet e ministrave të Bashkimit Demokratik për Integrim. Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa si koalicion në programin parazgjedhor shtet për të gjithë, një ndër prioritetet tona e kemi pasë ligj për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Mendoj që kjo është forma më e mirë për të zgjidhur të gjitha problemet që mbrojnë nga sistematizimi i shqiptarëve në për institucione, edhe nga problemet të cilat i nxjerr balanceri, si është përdorur si instrument për keq përdorim faktikisht të pozicioneve drejtuese veçanërisht. Këto tentativat me gjoja se vendime qeveritare e tjere, fatkeqësisht janë treguar të dështuara dhe refuzimi i drejtorit faktikisht tregon pafuqinë politike të eksponentëve politikë të BDI-së.